Vështirë e kemi pas verë dimë për të kaluar 8 km rrugë në përbore si. Duhet të utonim në rrethi të liçenit Batlavës, shpesh edhe në përuj, thonë banorët e kësaj ane. Me asfaltimin e rrugës është zgjidhur problemi udhëtimit komod, por kur nuk ka transport, vazhdohet me shpërngulje. Kjo ka qenë nevojshme dhe majerët. Tashmo është e domosdoshme. Për arsye se një që i lidhë vëqë fshatin, për Laban, Orlan, kjo rrugët është si regionale. Lidhë dy komunat, komunën e Prishtinës, komunën Podijës, edhe më pas ndërtu majerët, sigurisht se kësh ndimu shumë popullatën edhe nuk kësh bosh për ngullit që jenë bo. E kërrum karonë sy regullisht e jo e mirë, ka qenë e pasfaltuar, fshatarët e kësaj anë kanë qenë vërtet në gjenje shumë të keqe. Tash kjo rrugë është bo shumë e mirë, është bo mirë që është rregulluar, është asfaltuar, për atë shi se lidhë fshatrat nër vete, edhe njerëzit, edhe në zonë si të shkojnë për shkolla, shka po dihune, po edhe lidhë po dhejevën me, zakonisht po dhejevën si qende rajonale. Mësë vështirë e kishin nxënësit, rruga është shumë e gjatë, i ka 8 km. Prindërit e këtyre nxënësve dhe arsimtarët e shkollës thonë se udhëtimi për në shkollë përmes liçenit u rrezikon jetën këtyre fëmijëve. Po shumë i naknohtë se këna hikë balë në për lëqë, u konë bore, lëqë, së në mujtë asë në shkollë me shkua. Sa kilometra këtë s'ka me hisë tash? 7 km. Po, në përshirë dhe në përbore. Asë transport këna posë, asë kërgja. Tash, masë u shtru asfalt, bilet me lëqë po bomi. Ka një koti gjatë që ishte premtuar regullimi rrugës në mënyrë që në nxënësit të mund të shkojnë me autobus të shkollë, mirë po ende nuk është ndërmarrë asgjë. Kjo shata pa transport, para lufte ka pas transport, ta shpe lufte nuk ka transport. Sko perspektivë këtë vend për jetis. Sko shpijë me të është të banë? Po i ka dikon në ofert 18 shpijë, meren me blegëtëri, me bujësi, me dru, që sa banë. Diko shë edhe që punën në Prishtin, i duhet vetë pikë të uhit me otu, me shku në Prishtin, më këthyje me kertë vetin, që ka me i metë atina, me që sko qare pa shku. Në zonë qatë në shkull, shkujnë, danin e pritin, një martë dikosh. Mësi martë jetë pa shku. Në është një numër i konsiderushëm i tyne, pak janë mirë, po shësnia du të më mëndu edhe për ata. Janë shkujnë me kom e kalujnë 4-5 km aty me barkë, talin, kalujnë liçenin me barkë. Dimnit i kanë edhe ma problem, se ngrijet edhe liçeni, e kanë duhet me kalu edhe me shkund, ashtë rritet edhe rrugë atyne, edhe kushtet jetë mira, qytet mira, mire shkon shëshnja me mëndu edhe për ta. Për rregullimin e kësaj rrugë, Komuna e Podijevës ka investuar 455.000 euro. Kjo rrugë lidhë komunën e Podijevës me Prishtinën dhe është më e shkurt për 5 km, po ashtu në përmjet kësaj rrugë mund të udhëtohet në drejtën e Kamenicës dhe Medvegjës.